110 familje të një pallati në lagjë numër 2 në qytetin e Durrësit kanë marrë leje të legalizimit. Drejtori i Agjencisë Shtetërore të Kadastrës, Artan Lame, i ka dorëzuar dokumentin familjarëve duke mos i kursyer batutat nëse ndonjë nga punonjësit e institucionit përgjegjës kishte kërkuar para. Jeni këtu 110 familje që përfitojnë nga ky objekt, plus dyqanet, më thoni nëse ju ka dorën në xhep njëri. Nuk e thoni këtu se është drejtori, e përzën drejtorin, më shkruani mua, pra, jo çdo gjë nuk bëhet për lek. Ka shumë gjëra që nuk bëhen se të tilla janë procedura. Ndërsa kryetaria e Bashkisë Durrës, Emiriana Sako, e pranishme në takim, tha ndër të tjera se janë rreth 3000 apartamente që po shqyrtohen për të pajisur me dokumentin e pronësisë. 12 vjet është një kohë shumë e gjatë për të pritur për pronën, por procesi është shumë kompleks. Nuk është e thjeshtë që në një situatë urbane si ajo e qendrës së qytetit, kemi procesin e legalizimit i cili bën pronar sot qytetar të qytetit të Durrësit. Ja dhe 3000 apartamente të cilat gjenden në këtë situatë, do të thotë objekte të ndërtuara gjatë kohës së tranzicionit të themi që sot po shqyrtohen nga ana e Gregorio Përkaca, Agjencisë Shtetërore të Kadastrës, si dhe në bashkëpunim me Bashkinë Durrës patjetër, do të ardhen në ndihmë qytetarëve dhe për të pajisur ato në dokumentin kaq të rëndësishëm si është ai i pronësisë. Ky dokument sot janë 110 familje, procesi ka filluar, ka dhe më parë 200 familje tjera të cilat janë pajisur në këtë dokument. Në informacionin që kemi në bashkëpunim, do të vazhdojmë deri në fund vitit dhe pak më tepër të plotësojmë mundësisht gjithë 3000 familje të cilat janë në pritje të këtij dokumentacioni. Dua të theksoj se jemi një pikë shumë të rëndësishme me procesin e ndërtimit, ku do të shpëndajnë grantët e rekonstruksionit, do të bëhen ndërtime për banesat e dëmtuara në Tërmeti, dhe pajisja me këtë dokument është shumë e rëndësishme në mënyrë që të vijojë këtë proces. Ndërkohë, disa prej certifikatave mund të merren nëpërmjet rrugëve elektronike, që do të thotë se për një pjesë të dokumenteve aplikimi mund të kryhet online.